Edi Rama dhe familja e tij mbjellin çdo orë korrupsion. Po. Po flasim për dy nivele të ndryshme të tyre. Drejtësia e zakonshme me shumë probleme, me rreth 140.000 dosje të vonuara. Drejtësia e vonuar është drejtësia e munguar dhe këtu bijem dakord edhe me grafiqet tuaja. Ajo çka ne tham është që SPAK-u është një histori. Jo, grafiqet nuk flasin për vonesën. Grafiqet flasin për degradimin e drejtësisë. Një ndër arsyet, nuk po të vedet sa më tej, po them është drejtësia e munguar. Po. Sulo. Ajo është tjetër. Është tjetër ajo, shumë Zoti Berisha. Zoti Berisha te me që ishim te Shkodra. Po drejtësia e munguar, drejtësia e kontrolluar. Me që ishim te Shkodra dhe te krimi mjaft i rëndë që ndodhi dje, por edhe duke hapur çështjen e krimit në politik, që sigurisht është më i rëndi dhe më ka njohur rritjen më të madhe vitet e fundit, dua t'ju kujtoj se në 2003-shin, ju besoj e mbani mend shumë mirë, kur James Jeffrey, ambasadori amerikan, përmendi me emër Akmarin për drejtësi, grupin Akmarja për drejtësi si baronët që shkatrojnë shtetin, opinioni publik në atë kohë fitoi një guxim dhe vrau frikën, themi, që kishte ajo banda i grup. Tani, në rastin konkret, ju po thoni, po denoncioni bajrat apo troplinët në Durrës. Bajrat në Shkodër, troplinët në Durrës. Çështja është që ju dhe Partia Demokratike akuzoni shumë herë që krimi ose përfaqësues të krimit, përfaqësues politik, e mërojnë drejtorët e policisë, si në Shkodër, në Durrës, në Elbasan, apo në vëndet tjera. Ministrat, mor, që dojtojnë, emrojnë ministrat. Po cilët janë këta? Këtu është ideja, sepse Grita ju pyeti që parë që duhet fakt... Taulat Balla. Cilët? Taulat Balla është. Po si, ka prova për këtë? Taulat Balla. Jo, shiko, ideja është që... Po jo, që ka... Denoncimet politike kanë një... Kanë një limit, kanë një kufi. Kanë një limit dhe kanë një kufi. Duhet pa tjetër që të kemi prova dhe duhet të kemi detajet të mëtejshme për këtë. Prova ka pa funda i qënë. A mund të tja prov këtu flak për flak? Merë dhe zonë regjistrimet. Tero, dy vetë, i dhe në eksplozivin, për ta ekzekutuar në publik, lullëzim kullën. Eksplozivi që i vunë këta dy persona në biciklet, e plagosi nuk vdiq. Taulat Balla merë në telefon Vatstaken, me qenë se i domë me emra, antarin aktual të KLP-s, dhe i thotë urgjent të shkosh të lirohen. Dhe kjo ndodhi. A do të t'ja prapë për Taulat Ballën? Kilometra tëra, mor zotri. Merë lezo që farë thonë bajrët. Kur mereshin me lojrat e fatit. Kemi Taulantin e kemi në tonin, në favor. Po që farë shtynë plumë gjokën t'i bëjt për shqeshe Spiro Gjoks? Elizës që ka qëfar e shtynë. Shko, zotri, ne denoncojmë lirët e politikës me krimin, sepse ajo në gjemba e këti vendi. Po bande e bajrëve mu, edhe njerë, vetën 6 muajt e fundit ka godit në Shkodër disa herë. Dhe ajo ka licencë, Edi Rama i ka dhanë licencë asaj. Me jep mandatin bëjtë shtë dush. Edhe një qështje këtu, Zoti Berisha, se qështja qyrbe është qështje shumë e rëndësishme. Si që ka dalë, do me dhenë që është prapë rritë e lidhjet e krimit me politikën, që është për mua është gangrena e këti vëndi dhe në qofë se nuk ndërpritit a ju gjënë, ne sistemi do të vazhdoj të jetë edhe pse Edi Rama mund të rria po mund të iki. Si është pjegoni ju që për dosjen e Metës, dosjen tuaj, të dhëna dolen me njerë, për dosjen e Jurgis Qyrbes, nuk ka të dhëna të dosjes, pra, nuk e dim me saksi qëfar përmban kjo dosje, dhe pse Zoti Qyrbja dha doreqen si pas jush? Sepse
Skrapi është një seksion i Partisë Socialiste. Thjesht, sepse në qofë se ipet dorësja qyrbës, duhet t'i vjen hekurat një numrit konsiderueshëm, ministra e të tjerë. A e dini ju pse mbahet sekret dosja e Toyota Yaris? Sepse aty flitet për vrasje, flitet për akte makabre. Por nuk don Edi Rama të dalin në dritë këto. Doktor, po nuk ka një kontradikt se këto dy dosjet, më fal. Këto dy dosje po jeton vetë Spaku. Dhe një pjesë e madhe atyre personazheve, të cilët u nuk i di, ju mbase i dini, po i ngrysin me shumë vështirësi netët, se mezi u zbardhet mëngjesi. Po cilët janë? Po cilat janë ato personazhe? Cilët janë? Ju i dini. Ju po thoni i dini. Çfarë pyetje po i bën? Jo, ka një kontradikt tek qendrimi i doktorit. I mban. Jo, unë di që Spaku thotë sekret. Po i ngrys netët me vështirësi. Në fakt. Po i ngrys netët me vështirësi Ervin Saljanin sepse denoncon. Jo, unë di. Doktor, ka kontradikt kjo që thoni ju. Kjo që thoni ju ka kontradikt. Jo, mos kam kontradikt fare. Sepse jo, absolutisht. Skapi në këndvështrimin tuaj, po i mban dosjet sekret, në fakt Spaku është duke i hetuar. Dhe janë dosjet të cilat kanë shkuar në gjykatë për masat e sigurisë. Për masat e sigurisë, një pjesë e tyre janë në qeli, ata që e din që janë brenda në këto lista, i hanë me grusht e ilaçet e gjumit. Marrim diçka tjetër atë këtu. Jo, bjem dakord për statistikën të lutem. Statistikën e fundit reale, jo, fal. Skrapi i partisë nga 107 mandate ka arrestuar gjithsejt 93. Janë njoftuar mbathjani. Ku janë eksponentët kryesorë të 7 familjeve mafioze? Më thuaj më pak. Në Dubai i thonë të tmerruar se këtu po i di këto kanë nën këmbë. A e din? Të tmerruar se këtu po ju projektohet ferri. Kush? Ferri në Tiranë, po, ju e dini këtë gjë. Ja u vran barkun me vakanca në Dubai. Mirë. Doktor, është e rënda rëndia, doktor. Doktor, është e rënda rëndia, doktor. Altin Hajri, Altin Hajri është i lirë, shetit i lirë në Shijak dhe në Gjafzotaj dhe në Durs. Doktor, më falë, sepse mbrohet. Doktor, një sekundë, ju e kënë, Partia Demokratike, jo tani, po e ka bërë këtë denoncimin e lidhjes politikës me krimin, e ka bërë në vazhdimësi. Është bërë ligj dekriminalizimi, ju e kënë, ju prapë, të mbaro, ju po e bëni prapë tani, këtë gjë, po denonconi Bajrat, Troplinët, si shpëthoni atjene, Elbasanet e jetirë, ato nga Skaj kanë dalë dhe faktet dhe ju keni të drejtë në këtë rast. Por pyetja ime është me thjeshtë. Ju po shkoni në zgjedhje, doktor, po shkoni në zgjedhje për 7-8 muaj, dhe po shkoni në zgjedhje në këtë realitet.